Sa herë e shërdetin, sa herë shkoj në park, sa herë takoj një qame, e ndi vetën qame. Të gjithë shqiptarët duhet të ndihen qam nëse duan të jenë shqiptar. Qamëria plagë e hapur dhe shoqata Qamëria për 30 vjet me radhë mblodhi njerëzit më të devotshëm të çështjes kombëtare, të cilët nuk do të ndalen asnjëherë derisa të lind dielli përsëri në atë krah të dheut. Qamëri të kemi në zemër, edhe unë jam qamë.